Tre persona mbetën të plagosur brenda një berberhaneje në Vlorë mbrëmjen e Sejtës. Me Gjita Rapi 40 vjeç, pronari biznesit Ervis Seiko 35 vjeç dhe berberi Kevin Nuredini 23 vjeç, mbetën të plagosur, ka qenë me Gjita Rapi i cili ka pasur një konflikt për motive të dobta me pronarin e berberhanes, ndërsa në sherr është përfshirë dhe puntori, pasi kanë debatuar fillimisht janë sharë dhe kërcënuar, e Rapi është larguar dhe dyshohet se ka shkuar në banesë ku ka marrë thikën, dhe është rikthyer në berberhane. Pas një sherri fizika i ka plagosur fillimisht me thikër Visekon. Pas i ka kryer plagosjen e parë, është përleshur fizikisht edhe me Kevin Nuredinin dhe e ka plagosur edhe këtu të fundit. Megjithatë Rapi më pas ka tentuar të largohet nga vendi i ngjarjes, por nga dëmtimet e marra nuk ka mundur që të ikë. Policia e ka arrestuar pas disa minutash në flagrancë, teksa është konstatuar se ka qenë në gjendje të dehur. Mendohet se kamerat e sigurisë së biznesit, të cilët janë sekuestruar nga policia, e kanë filmuar të gjithë ngjarjen dhe do të hedhin dritë mbi konfliktin. Burimet nga Spitali Vlorës thanë se të tre të plagosurit ndodhen aktualisht jashtë rrezikut për jetën.